Ndrojmë tani temë, gjykata supreme në përmjet një vendimi që e bëri publik një ditë më përpara e ktheu në rigjykim rastin nda ish deputetit të listës serbe Ivan Todosijeviq. A i u dënua me 2 vjetë burgim pasi e kishte quajtur trillim masakrën e reçakut. Pasi dënimi ju vërtetua edhe nga apeli, deputetit serb ju mor edhe mandatin në kuvendin e Kosovës. Kronika sjell detaje. Në nëshu zemlju bila e takozvana humanitarna katastrofa... Arsyeja për agresionin në shtetin ton ka qenë e ashtu quajtura katastrofa humanitare në Kosovë. Masakre e reçakut ishte një trilim. Për këtë deklarat, Ivan Todosijeviq u dënua me 2 vjetë burgim. Ma dje, dënimi u vërtetua në muajin gusht edhe nga gjykata e apelit. Si pasoj, Todosijeviq e humbi mandatin e deputetit në kuvendin e Kosovës duke u zëvendësuar nga Dragana Antonijeviq. Pas gjithë kësaj periude, për mohimin e reçakut, rasti ish deputetit serb është kthyer në rigjykim, kjo pas vendimit të gjykatës supreme që u bë publik një ditë më parë. Megjithatë, në atë komunikat nuk u dhanë shumë detaje për shkeljet e evidentuara në shkallën e parë dhe të dytën. Deri më tani nuk e dim arsyet për të cilën është kthyer, nuk e dim nëse aktgjykimet paraprake përkatësisht aktgjykimi i gjykatës së apelit dhe gjykatës themelore është ka pasur shkelje procedurale, ka pasur shkelje materiale apo për çka është kthyer, kështu që më tutje nuk mund të paraqyjmë për rastin. Presim që gjykata supreme së shpejti edhe ta bëj publike aktgjykimin dhe të shohim për cilat kanë qenë arsyet që ky rast është kthyer në shkollën e parë. Por për avokatin Skënder Musa, në rastet të tila, gjykata duhet të vendosi në bas të ligjit dhe duke i respektuar të gjitha procedurat. Ka qenë i obliguar dhe është i obliguar që të një krimet e kryera ndaj qytetarve në mënyrë të veçantë shqiptarë dhe minoriteteve tjera të kryer nga forzat e armatostra të ushtrisë dhe policisë së Serbisë. Pas në dyshim që në bazë deklarimeve të tij është kryer vepra penale, mirë po kjo nuk e justifikon gjykatën e shkallës parë dhe gjykatën e shkallës së dytë që të mos bëjnë shkelje gjatë procedurës dhe të dhënë dënimin e merituar. Pas vendimit të gjykatës së apelit, Ivan Todosijeviq kishte bërë kërkesë që të shtyhet vuajtja e dënimit, gjë e cila ju aprovua për një periudhë 3 mujore. Përveç humbjes së mandatit në kuvendin e Kosovës, Todosijeviqit ju mor mandati edhe si asamblist në komunën e Zveçanit. Ai është dënuar me 2 vjet burgim nën akuzat për nxitje të urrejtjes dhe mosdurimit kombëtar, ku dënimi maksimal sipas ligjit është deri në 5 vjet.